Afro 60.000 metra katror toku sekuestruan nga prokuroria për gjatë bregdetit në jug pasi dyshohet se janë tjetërsuar në mënyrë të paliqme. Pronat për të cilat u vendosë sekuestro preventive ndodhe në plajjin e Himarës, Dërmil dhe Gjilekës, dërsa vlera e tyre shkon në 8 milion euro. Aksioni u zhvillua pas hetimeve të nisura një vit më parë, ndërsa u lëshuan 24 urdhër areste, nga të cilat u ekzekutuan 6 masa sigurie arest me burg, 8 masa arest shtëpje dhe 8 masa detyrim paracitje, dy të tjerë u shpallën në kërkim. Mes të akuzuarve është edhe ishkreu i qarkut vlor, anesti, dhimojani, si edhe funksionartë të tjerë publik. Ata akuzuan për falsifikimin e dokumenteve të kryer më shumë se një herë në bashkëpunim. Nga hetimet rezultoj se punonjësit e administrimit dhe mbrojtjes të tokës në bashkëpunim me të akuzuarit e tjerë gjatë vitit 2020 e në vijim, kanë zjerë nga arkivat e kadastrës së këshillit të qarkut vlorë dokumenta originale si akte të marje së tokës në pronsi, akte të marje së tokës në përdorim, formularat nëmër 6, por edhe shumë të tjerë dhe më pasi kanë falsifikuar ato duke hequr nga dosjet dokumentet original. Dokumentet e falsifikuara më pas janë futur sërisht në arkiv dhe më pas janë tërhequr dhe depozituar pranë kadastrës për të marë certifikata pronsie pa djenin e pronarëve të vërtet. Organi akuzës vëren se i gjithë dokumentacioni për pronat në plajin e Himaras dhe Dërmiot i ishte falsifikuar. Pasim bi dokumentat ka pasur ndërhyrje të dukshme si korrigjime, fshirje të titujve të pronsis, por edhe mos përputhje të hapsirave të parcelave. Ndërko po vjojnë hetimet për pronat të tjera të ndodhura në zonën e dërmiut, gjilekës, jalit dhe të livadit, pasi dyshojt se në punësit shteteror kanë kryer abuzime dhe në këto zona. Një vit më parë në pranga për këtë qështje përfunduan ishtë drejtori i drejtorisë administrimit dhe mbrojtjes së tokës, Bardi Gjika dhe specialisti i këti institucioni kreshnik Mino. Hetimet nisën pas grabitjes së një dosje e pronash në këtë institucion, ku edhe u zbulua më pas skandali.